Njohësi i çështjeve politike Florian Nesimi thekson se organizimi i zgjedhjeve me modelin me 6 njësi zgjedhore për Maqedoninë, që është një shtet multietnik, ku etni të caktuara jetojnë në rajone të caktuara, është më i duhuri, sepse në të kundërtën, modeli me vetëm një njësi zgjedhore mund të ndikojë në uljen e numrit të deputetëve shqiptar. Nëse i marrim për bazë rezultatet nga zgjedhjet e fundit parlamentare të vitit 2024, në rezulton se shqiptarët do të kishin fituar do të kishin patur 2 deputet më pak, nëse llogaritim me një njësi zgjedhore dhe me sistemin e dontit, dhe ato 2 deputet do të kishin shkuar në favor të Levicës dhe të Znamit. Kjo nga shkaku se partitë maqedonase kanë shtrirje dhe kanë trup votues në të gjithë territorin e Maqedonisë së Veriut, ndërsa partitë shqiptare kanë trup votues dhe vota vetëm në pjesën perëndimore. Dhe nëse i mbledhin votat nga vendbanimet shqiptare dhe ato maqedonase të Maqedonisë Lindore dhe i numërojmë bashkë, aty me siguri se mund të rezultojnë në humbje të numrit të deputetëve shqiptar, dhe këtu pastaj luan një rol të madh në një njësi zgjedhore edhe dalja në zgjedhje. Siç e dim, në vendbanimet shqiptare dalja në zgjedhje është nën mesataren, ndërsa te maqedonasit është pak më e lartë, dhe kjo mund të ndikojë që numri i deputetëve shqiptar të pasojë rënje. Krahas modelit me 6 njësi zgjedhore, sipas Nesimit, duhet të merret në konsiderat edhe modeli me 8 njësi zgjedhore, që u propozua vite më parë nga Aleanca për Shqiptarët, sepse i njëjti mund të rezultojë në rritjen e numrit të deputetëve shqiptar. Modeli që është tash me 6 njësi zgjedhore, mendoj se edhe nuk është edhe aq i keq, nga shkaku se tani për shembull dy bloqe shqiptare, opozita dhe pushteti së bashku fituan 32 deputet, që është diku numër rekord. Partitë shqiptare vetëm lishojnë ndonjë propozim kështu në ajër, pa mos patur argumente të bazuara. Mund ta shohim për shembull partitë maqedonase, ato më njëherë pranuan këtë sistemin me një njësi zgjedhore, sepse ato i kanë bërë me siguri analizat e veta. Kemi pasur rastin para disa vitesh opozita shqiptare, Aleanca për Shqiptarët, që kur ishte e bashkuar, ato patën një propozim që Maqedonia të organizohet në 8 njësi zgjedhore. Janë ato njësit rajonet e zhvillimit, dhe sipas analizave të tyre mund të rezultojë që numri i deputetëve shqiptar të rritet. Ndryshe, një konsensus deklarativ i 3 koalicioneve më të mëdha politike për ndryshim të modelit zgjedhor është përsëri në horizont, pas konfirmimeve nga takimi i liderëve. Në prag të fillimit të punës me një kod të ri zgjedhor, partitë u deklaruan të gatshme për të diskutuar edhe për ndryshimin e modelit zgjedhor, gjithsesi zbatimin e një njësie zgjedhore me lista të hapura të kandidatëve për deputet.